5 gjërat kryesore që duhet të dini mbi të drejtën e parablerjes mbi një pronë. A e dini se kur jeni bashkëpronar në një pronë, nuk mund të shisni pjesën tuaj menjëherë tek një i tretë. Fillimisht duhet t'u ofroni atë bashkëpronarëve të tjerë. Kjo quhet e drejta, por dhe detyrimi në të njëjtën kohë e parablerjes. Por çfarë duhet të kemi parasysh dhe si zbatohet e drejta e parablerjes faktikisht dhe në realitet? Nëse ju do të shisni një pronë në të cilin jeni bashkëpronar, keni një detyrim që ti parashtroni ofertën tuaj për shitje në radhë të parë personave që janë bashkëpronar me ju. Kjo ofertë është e vlefshme vetëm nëse bëhet me shkrim. Ashtu, vlefshmëria e saj bazohet dhe në faktin nëse është bërë apo jo kundrejt të gjithë bashkëpronarëve. Pra detyrimi është që oferta do të bëhet të gjithë bashkëpronarët. Çmimi, afatet dhe mënyra e pagesës duhet të jetë njësoj si për personin e tretë. Pra, nuk mund të bësh një ofertë ndryshe nga oferta që do të bëjë një personi të tretë. E rëndësishme për të mbajtur mend është dhe afati 3 mujor. Pra, bashkëpronarët kanë të drejtë dhe detyrim që të përgjigjen për të pranuar ose jo ofertën brenda 3 muajsh nga propozimi. Nëse këta të fundit nuk përgjigjen apo ndryshojnë ofertën, konsiderohet si refuzim i ofertës. Vetëm pas kalimit të këtyre caqeve ligjore, mundet të shitet prona dhe t'i ofrohet një personi të tretë. Pra, e drejtë e parablerjes është një e drejtë reale që mbron bashkëpronarët. Dhe si e tillë, është një nga të drejtat që garanton barazi në administrimin e pronës private të përbashkët. A ju ka ndodhur të përballeni me të drejtën e parablerjes? Më shkruani në komente eksperiencën tuaj.